pas opinioneve të qytetarëve, jemi rikthyer sërish në studio për të diskutuar tashmë mbi një temë shumë të bukur, të veçantë për gjithë ata të cilët janë besimtarë dhe nga krahu tjetër kanë shumë besim dhe që duhet të kryen të gjitha ritet fetare, pavarësisht temperaturave, të ftohta apo të ngrohta qofshin ato, pavarësisht rrethanave kufizuese, ata që besojnë gjithmonë e kryjnë misionin e tyre deri në fund. E për këtë arsye, po, do shkojmë në këtë moment me një lidhje direkt në Skype me dom Gabriel Grabaniva, prift në Ulqin, i cili është prifti nga Ulqin, i cili me datën 19 janar ndërmori një sfidë të rrezikshme vetëm për të mbajtur meshën e shejtë të festës tradicionale të kësaj zone, shën në Sebastianit. Për të biseduar rreth kësajt, kemi kënaqësi për të pasur sot në anë të Skype-it në studio. Dom, përshëndetje, mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes Shqipëria, mirëmëngjes studio. Mirë si jeni? Erdha. Mirë, mirë. Ulqini me diell. Ulqini me diell. Kënaqësi shumë që ju kemi. Na u duk shumë interesante, ndërkohë edhe shumë sfiduese rrugëtimi juaj për shkuar deri në Currajin të Epërm, pikërisht për të bërë këtë, le themi rit po e quaj, që është i nevojshëm të kryhet deri në fund pavarësisht rrethanave. Sa e vështirë është të mbërrin deri atje së pari? Po nis nga aja një herë, pasi do të kemi mundësi të diskutojmë. Tradicionalisht festa e Shmasjanit, që është feste e Currajit të Epërm, e ka këtë rrugëtim historik që nëse është moti i mirë, gjithsesi Shmasjani do ta kthejë motin nga moti i mirë në mot me shumë sfida, mot me bore, me acar, ose nëse do të jetë acar, do ta kthejë në diell. Kështu që këtë herë jemi nisë me një mot të mirë, themi ashtu, ose me i fije shqipor, edhe jemi këthy me një matë të sartë, me reshjet më dhaja bore, shivë dhe projet e cilat janë gjithandej me shumis ujë duke bërë dhe vërshime. E në to vërshime, në to projet, da është të bëjmë anë e kalimet për të këthy pastaj nga Currajt e përndej në Currajt poshtëm, që në shtegu. Dom Gabriel, më shumë se une njof mirë atë zonë, sepse jam një vajzë me originë nga Berisha e Pukës, e di se është një zonë e vështirë për të udhëtuar dhe për të shkuar drejt kishës ku ju keni shkuar dhe keni dhënë mesh. Na të rego pak më shumë detajet rrugës, sa e vështirë ishte për ju dhe cilat ishin ato peripeci që hasët ndërkohë që ishit duke ecur? Ashtë te për rrugë e vështirë, por si gjithmonë ne do të solidarizohemi me shumë njerëz që kanë jetuar atje, që këtë rrugë vetëm e kanë pas për të komuniku me civilizimin, nëse mund të them ashtu. Natyrisht gjithmonë i ka rreziqet e vet ajo rrugë, për arsye se është një rrugë vetëm për këmbësorë, mas shumëti që mund kalon një kalë apo një moshë. Pastaj gjatë rrugëtimit, natyrisht shiu i madhë, era, stuhia të cilat mund të hasër në to, janë të gjanat e papritura edhe kështu ka ndodhë. Jemi nisë në një motë mesatarisht mirë, kemi përfundu në shi edhe rëbeshtet më dhe shiu, në stuhi dhe erë, pastaj, sikur se thash, gjatë rrugëtimit, gjithëherë ushton të ujë që vinte nga majet e maleve, se janë majet të mdhaja në të zona, edhe bashkohër edhe i me projet të cilat janë të famshme në të zona dhe derdhej në lumin e Currajve. E gjithë shtegu nga ka përcjellë me reshje shiu, me projet të rrofeshme, të shpejta, të fujërishme, e në erë dashë që t'i kalujmë ato për të mëjnë deri në Currajt. Sa orë është dashur për t'arritur në destinacion? A ishte gë normal, për banorët ka qenë gjithmonë 3 ure gjysë, për ne që është dalim për të eksploru natyre në shkëndej në 5 orë duke fotografu, por në këtë rast, kur ne kemi lutu në këtë kohë, në këtë motë, është dashtë rrëth 8 orë që t'jemi dhe në Currajt e Epërm. 8 orë, kemi dhe pamje në fakt në momente që po e shëqërojmë bisedën, duket një rrugë shumë e vështirë, me zborës. Aja është
Ajo është edhe ishte autostrada e Currajit të Epërm, do të thonë rruga kryesore qendrore që historikisht në pesën e shmacionit musafirët e kanë bërë rrugë për të mërinë deri në Currajit, kështu që ne vetëm e kemi rikujtue, edhe kemi pasë sa sfidë ka qenë për të jetuar atje, po sa sfidë ka qenë për të shkuar për të festuar këtë festë që është jashtëzakonisht do të thonë se për banorët. Një festë e rëndësishme për banorët, një festë tradicionale e tyre zonave që është shumë e shenjtë për të gjitha. Janë të mbyllur shumë banorët e Currajit, janë të mbyllur shumë me festën e shmacionit, kudo që janë edhe sot e kësaj vite, në përton botën që janë shpërndarë. Mm-hmm. Edhe atëherë kur kanë qenë atje rrethnimi banorët gjithmonë i kanë hapë dyert për shumë mysafirë. Për celebru meshën dhe për festu festën e shmacionit. Ju prej sa vite shkoni në këtë vënd? Unë jam i vonë që, me kam zbulu vonë mm-hmm. e Currajit, rrëth aka këm gatë 8 vite. 8 vite? Që kam pas vizitën e parë në Currajit, dhe që është vitën e parë të shkumisime, kam marrë një angazhim personal, shpirtënor, edhe në një lloj premtimi se kudo që jam, pa marrë parasysh sfidave edhe motit, për shmacian do të festojmë dhe të celebrojmë gjithmonë në Currajit të Epërm. Mm-hmm. Sa banor ka në këtë zonë? A di që kemi mërinë në Currajit, e kemi pas praneshëm dy me meshën shenjte. Dy? Besoj se edhe një dikun ka qenë, por ishte moti, si kur se ta është projtë, më dojë, nështaj s'ka mujtë me mërinë nga lagja ku banante, por tre. Tre, kisha me thonë. Duhet theksuar se tre kanë qenë në mesh, por që banor ka më shumë, besoj, në këtë fshat. Jo, gjatë dimrit, vetëm dy banor kanë qenë këtë dimër, të thamë shumë. Do më thënë dy banor kanë qenë në këtë fshat? Po, vetëm dy. Vetëm dy banor, dhe të dy ata kanë qenë në mesh, ishin të planishëm. Pra, gjithë sakrifica juaj ishte për të plotësuar, le themi kështu, deri në fund misionin, edhe pse ishin një apo dy banor, pra nuk bëhen përjashtime të tilla. Pa kërcënshme numri, por ishte një mesh ndër meshët më të mira që kam celebruar një herë. A thua se isha në sheshin e Shën Pietrit në Vatikan. Ishte diçka e veçantë, edhe kjo sfida natyrisht e ka bërë veten, sepse si gjithmonë ne që shkojmë atje nuk e zgjidhim problemin e atij fshati, por e kujtojmë kalume në ati fshatin që e ka një të kalume historike aqë lavdishme dhe aqë mirë. Domë Gabriel, pse pikërisht në këtë fshat? Keni ndonjë lidhje shpirtërore tuajën? Pse keni zgjedhur Currajit të Epërm? Ndërkohë që janë dhe disa fshatrat të tjerë që e festojnë këtë fest shmasjanin. Është fshati, të themi, tash për tash ma i izoluari në Shqipëri, në trojë shqiptare. Për mua është Everesti shqiptare, është Kilimanjaro shqiptare, është se cila bjerë botënore aty në Currajit e gjenë. Ka një histori të lavdishëm, sepse vetëm atë shtegi kur e ecim me këmbë, kuptojmë binomin feja dhe të cilët me bjerë gjak edhe në lotë, shkru në një kryqë gjatë rukëtimit, për hirtë e përëndis kanë qëndru në atë venë edhe në atë shakë. Eshtë shkru është mbledhe, folklori e posi krishnikve. Ka një histori biblike, të e mashtohë, sepse një populli bujtun, banorë jarë zakonisht tjekun keqë, mm-hmm. por edhe që kanë dhënë kontributin e tyre për qështjen e komtare dhe fetare, kanë dhënë shumë artista, kanë dhënë shumë këngëtar, kanë dhënë shumë politikanë, të heme ashtu inxhinierë, arkitekta, mjekë, është edhe një vend frymëzim ku mund të ngritet edhe jeta intelektuale, edhe pse në një zonë aqë të thellë edhe aqë të izolume. Ju e përshkruat pak më sipër që kënaqësia që keni marrë, ajo ndjesia dhe unë e marrë me mend, sepse ata njerëz që jetojnë aty kanë edhe shpirtin e bardhë. Nuk e di nëse mund të ndani me ne ndonjë emocion ose themi ndonjë ndjesi nga ana e tyre, çfarë kanë përjetuar kur ju kanë parë ju që keni mbërritur pasi rrugëtimi shumë të gjatë mes dëborës dhe ngricës. Ata dy banorë që kishin atje në fakt nuk kanë pritur mysafir për shmacian, edhe dy tjerë që kanë qëndru dhe një javë parë së ne të mërinë ma të ata janë këthi mrapa të familjet e tyre në Tirana po në Shkodër, por rrasisht e kanë pa o gjakun
e asaj bujtine që ne kemi marrë thelësat e Zotit shtëpis. Kër kanë po tymin, për ta ka qenë një diçka jashtëzakonshme, një emocion, sepse më njëherë kanë ardhur atje, me pasë që ashtë të ndohë, si e të mundur që ka tym o gjaku i bujtines e Viktor Përdivaj. Në me thënë në këtë... Nuk e që ditë që farë kanë ndohë. Po, shumë, për ta ishte e pa kuptushme, ta më ashtu. Mesha është shumë e rëndësishme për të gjithë besimtarët katolik, e sidomos në këtë festa të rëndësishme të zonave, si në Currin e Epërm, festa e Shmjesanit, për dhe disa festa të tjera fetare të festë katolike. Është Mesha, pasaj është adeti i mishit në hellë, ju ku festuat, ku atë ditë, dhe me thënë, unë blodhët të gjithë, domë për të festuar? Ne kemi festu, kemi celebru vigilien e Shmjesanit, dhe me thënë atë që kemi mbrej, kemi shtru sofrën, edhe kemi konsumu darken, me gjithë, sepse ne ishim 7 persona. Ok. Pastaj, nesit kemi shku të kisha, kemi marrë një pjesë të ushimit tonë, që kemi pasë, kur imi taku me 2 banorët në meshën shenjtë, pas meshe e kemi bashkëda. Jemi me pamjen ndërko, po, në ebi regjia dhe pamjen, po? E kemi bashkëda atë pak ushimore, bashkëna ata 2, kemi uru shmasjanin, ishin edhe lotë gëzimi edhe emocion për shkak se aty është një plak afert më ndhetave. Po, në të djetave, jeton i vetëm, apo? Po, i vetëm. Jeton i vetëm, në të djetë vjetë? Po. Dhe a i mori pjesë në meshën e shenjtë? Mori pjesë. I fort? Mori pjesë në meshë, i urumë festen, ishim 7 edhe për ta duke se ishim 700 persona, sepse ishin me 7 persona, e 2 jetonin të natë fshatë, natyrisht se në sytë e ti tregoj i emocionin edhe ato lotë që i rëmen, sepse moshe shtyre e shmasjanit festojnë në këtë njështë dhe për ta jërë zakonisht të rëndësishme. Sepse është një fest domë që tradicionalisht festojshë me mishë, me ata të cilët vinin nga fshatë i tjetër në këtë fshatë edhe... Nga eksperienca që kam po, kanë orë nga Thethi, nga Lekbibaj, nga pjesa Dugajgjinit, edhe kanë qenë rrëth, nërë të me thonë, 200-300 mësafirë që janë shpërndarë në përtana familjet e Currajte, për më kanë qenë një fest me shumë liturgji dhe me shumë celebrim. Dikur. Dhe gjyshi, kushe, di se sa është lumturuar kur ju ka parë ju të 7-ve që keni qënë gjithë bashkë për të festuar, zemra plot, besoj. Po, pikrështë duke u këthyjnë, ka lumen me siguri, ato i kanë dhënë emocion, sëpse shpjetë e tyre, sofrat e tyre janë kanë plotë për plotë, sëpse bëjnë fjale 50-djet, 60-djet, 100-djet më për para, në Currajte për më kanë jetu rrëth 200 familje. Së fundmi kemi siguruar edhe disa foto nga profili juaj në Facebook, që rrëgjena ndimorë në këto momente, gjatë procesit të meshës kam përshtypjen. Janë disa prej fotot cilë ne i kemi marrë nga profili juaj, që të regojnë edhe gjithë po themi adhe rrugëtimin të uaj në Currajte për, me gjithë se shumë i veçante dhe unik duhet të pranuar. Do të mbetet një dojnë ndjesie e veçante kjo, me gjithë se ju thatë që keni disa vite që e bëni këte, apo jo. Nuk e di nëse sa kohë do vazhdojnë të bëni të një të rutinë. Unë edhe gjatë verës shkoj shpesh, edhe gjatë verës janë 2 bujtina që janë te për të mirë të organizume, që janë banor të ati veni, të Currajve, e pas taj edhe gjatë verës aqë bukur ashtë aqë mirë, sa një loj, ju kam thonë një loj përmtimi, se kudo që jam, do të këthejem për shmasjan që të celebrojme. Që që është një përmtimi i mbajtur dhe i tani, në të ardhme në shofim, shpresojmë se do të vazhdojmë rrugëtimin tonë, por edhe mosafirë, qëtot numri mosafirëve, këtë vit ishim 7, e shpresojmë vitin arshën të jemi 77. Valdar, si ke bukur. Më shumë se në muajnë gusht... Në shëshërojnë edhe fotot. Shohim fotot dhe me pas... Po, nësa duket vëndi ku keni qëndruar, foto me grupin, jeni 2, leti nëmëri 2, 4, 6, 7 persona. Mos ga boj, 7 persona. Nga Dardania. Kemi foton, po. E veçantë shumë.
Okay. Dom Gabriel, më qenë se në muajnë gusht në shëgjur marim pushimet, edhe kemi një fes tradicionale të fes katolike, Zoja Berishës, kështu që nëse ke ndonjë rrugë për të shkuar në Berish, dhe për të mbajtur meshën, nëse e cakton, mëfto, dhe ikim bashkë. Dakord, bëjmë kalimin drejt Berish, pastaj nga Berisha dalim edhe në Currajin e tepër. Pa tjetër. Po, juftoj gjithë ju si staf. Faleminderit shumë. E juftoj unë, sepse ju dërgoj unë në Berish, si vajzë për i Berisha që jam. Faleminderit. Faleminderit shumë edhe ditën mbarë. Kënaqësi shumë që ju patëm. Gjithë të mirë. Faleminderit, miru pafshim. Kënaqësi t'ju kishim në program.